I vetmi nder që na bëri Rama është se kam vetëm një sjarim për të gjithë, për të gjithë idiotët e lulit. Koordinatori Bindjes Demokratike Astrid Patozi reagoi pas lajmeve se partia e tij ishte shpërblyer nga kryeministri Edi Rama duke u pajisur me Seli. Në një reagim në Facebook, Patozi shkroi se në respekt të publikut detyrohet të thotë se pajisja me Seli për Bindjen Demokratike është një drejtë që ja garanton ligji. Një sjarim i detyruar dhe shterrues për të gjithë idiotët e lulit. Pa as më të voglën dëshirë, por në respekt të publikut që bombardohet pa mëshirë me marrëzi politike dhe me fake news, jo vetëm në rastin e tërmeteve, sqarojmë si më poshtë. Pajisja me Selin në Tiranë e Bindjes Demokratike është një detyrim ligjor i qeverisë së Republikës së Shqipërisë, i cili buron nga ligji për partitë politike, që do të thotë se mos pajisja do të kishte qenë shkelje flagrante e këtij ligji.